Zonja dhe zotri, ju përshëndes sërish në këtë maraton të Departamentit Informacionit në Top Channel për mbulimin e zgjedhjeve lokale prej 30 minutash. Në fakt ka përfunduar orari zyrtar i votimeve në 61 bashkit. Në pjesën më të madhe votimet kanë përfunduar, por në ato qendra që ka njerëz do të votoj dhe personi i fundit. Dita ka që përgjithsisht e qetë me disa incidente të shkëputura në Durrës, në Kamës, në Berat apo Skrapar. Partia Demokratike dhe LSI-ja i bojkotuan këto zgjedhje, siç dihet, ndërsa gjatë ditës demokratët denoncuan dhe prova sipas tyre që për manipulimin e këtyre zgjedhjeve. Tashmë, pas 12 orë votimi, nis faza e administrimit të fletëve të votimit dhe materialeve zgjedhore në KZAZ dhe ku do të nisë dhe procesi numërimit. Ne do të shkojmë në lidhje të drejtë për drejta me gazetarët tanë të gjithë vendin që po mbulojnë këto zgjedhje lokale. Do të shkojmë fillimisht tek Muhamet Veliu, i cili ndodhet në shkollën Vasil Shanto. Muhamet, të përshëndes. Cilat janë zhvillimet e fundit aty? Ka përfunduar procesi votimit apo ka ende njerëz që presin të votojnë? Ilir, përshëndetje, procesi i votimit këtu në shkollën Vasil Shanto ka përfunduar. Këtu kanë qenë të instaluara 6 qendra votimi, kështu që nga informacionet përfundimtare që unë kam, në qendrën e votimit 1839 e cila kishte 973 votues, kanë votuar 231 persona, ndërsa në qendrën tjetër të votimit 1840, e cila kishte 825 votues, kanë votuar 253, në qendrën tjetër 1841, e cila kishte 578 votues, kanë votuar 156 persona. Në qendrën tjetër, 1840 fraksion 1, nga 832 votues, kanë votuar 225, në qendrën tjetër, 1842 nga 615 votues, kanë votuar 160, dhe në qendrën e fundit, 1842 fraksion 1, nga 605 votues, kanë votuar 150 qytetar. Siç edhe mund ta shikoni nga planet, këtu kanë mbërritur forcat e rendit e kanë marrë në administrim këtë shkollë, pasi ajo do të kthehet në një vend numërimi për të gjithë qendrat e votimit të njësisë administrative numër 5 këtu në Tiranë. Gjatë ditës ka qenë një proces i qetë, supozohet të vinte këtu në këtë shkollë shefi e misionit të vëzhguesve të OSB Odirit Oldri Glover, por ajo e anulloi ardhjen pasi jashtë ambienteve të kësaj shkolle ishte një mini proteste organizuar nga mbështetësit dhe simpatizantët e opozitës. Muhamet, falenderoj për këto informacione që na solli. Do të shkoj tani tek Anila Hoxha, e cila ndodhet në Kamës, ku edhe janë shënuar incidentet vogla gjatë ditës. Anila, të përshëndes edhe ty, si është situata në këto momente në Kamës? Ka përfunduar procesi votimit? Sa ka qenë pjesëmarrje dhe çfarë po ndodh realisht tani? Përshëndetje Ilir, procesi i votimit ka mbaruar fiks në orën 19, përderisa nuk kishte në orën 19 nuk kishte asnjë votues që do të sillte edhe shtyrjen e afatit të votimit, sikurse ju thatë se ka ndodhur në disa qendra të tjera votimi. Aktualisht unë ndodhem në shkollën Ibrahim Rugova, kjo KZAZ që ka numrin 27 tashmë është marrë në administrim nga policia dhe pritet dorëzimi i kutive dhe materialeve zgjedhore, të cilat pritet të vinë nga qendrat tjera të votimit, që në total për bashkinë e Kamzës dhe për KZAZ-n numër 27 janë 80 qendra votimi, ndërsa KZAZ-ja 28 do të ketë që ka qendrën në Paskuqan, sërish është marrë në administrim nga policia për dorëzuar kutit e votimit. Më herët, sapo u mbyll procesi i votimit, një grup mbështetësis të Partisë Demokratike, të cilët kanë qëndruar gjatë gjithë ditës në të gjitha qendrat e votimit, në ambientet e jashtme të qendrave të votimit, denoncuan se kishin parë momente dhe lëvizje të dyshimta të disa personave që sipas tyre, pra sipas qytetarëve që e monitoronin këtë proces, qytetarëve demokrat, ata thanë se kishte persona dyshim të cilët edhe mund t'i kenë paguar ata, por ndërkohë nuk treguan dhe nuk thanë se kur do t'i dorëzojnë këto materiale dhe këto prova pranë prokurorisë për të zhvilluar hetimet për këtë çështje.
Nga ana tjetër, është regjistruar, kjo është një shifër paraprake, nga mbi 99.000 votues që ka qendra e bashkisë së Kamzës, kanë votuar mbi 8.000 votues. Ndërkohë, sapo kanë mbërritur materialet zgjedhore, është hapur porta e shkollës Ibrahim Rugova për të sjellë pra qendrat e votimit, po sjellin materialet dhe flet të votimit, të cilat do të administrohen nga KZAZ-ja numër 27. U kujtoj këtu se gjatë ditës ka patur një incident, një votues i cili nuk e gjeti emrin në këtë qendër votimi, ai reagoi dhe kërkoi që të gjente emrin e tij, por u pa arsyeshme përderisa ai reagoi në mënyrë të dhunshme dhe tentoi të thyente një kuti votimi. U njoftua menjëherë nga komisionerët, u njoftua menjëherë policia e Kamzës, e cila mbërriti menjëherë në kohë dhe e shoqëroi këtë person, dhe më pas zyrtarisht u njoftua edhe arrestimi i këtij shtetasi për dëmtim të materialeve zgjedhore. Ndërkohë, gjatë ditës ka patur gjithashtu një incident pranë institutit në afërsi të shkollës tjetër Ibrahim Basha, por ky incident nuk kishte as pak lidhje me procesin e votimit. Sikur se raportoi në rrugë zyrtare policia e Kamzës, incidenti ndodhi për shkaqe dhe për motive të dobta mes disa të rinjve, dhe për këtë shkak policia e Kamzës arrestoi në kushtet e flagrancës 2 të rinj dhe i pyete ata madje edhe për shkaqet e konfliktit fizik dhe për leshjes së tyre, të cilit më pas dhe i konfirmuan policisë se i gjithë ky konflikt kishte ndodhur për shkaqe banale. Tashmë pritet, sikurse e thash, të dorëzohen, kanë filluar dhe policia vazhdon të mbajë të bllokuar portën kryesore, sikurse e parashikon dhe kodi zgjedhor, derisa të dorëzohen të gjitha materialet zgjedhore, të cilat më pas, pasi të administrohen, do të nisë edhe numërimi i tyre. Po Ilir. Anila, të falenderoj për këto informacione, pra ne jemi në lidhje të drejt për drejt me të gjithë gazetarët tanë që janë shpërndarë në të gjithë vendin. Do të kaloj tani në Shkodër, ku ndodhet Klodian Zhivani, i cili do të na sjellë të rejat e fundit nga zhvillimet atje në lidhje me përfundimin e procesit. Klodian, të përshëndes. Përshëndetje, edhe në Shkodër ka përfunduar procesi i votimit, teksa nuk janë raportuar probleme apo incidente që mund të cenonin këtë proces. Në qytetin e Shkodrës, të gjitha qendrat e votimit janë mbyllur dhe ka nisur përgatitja dhe dorëzimi i materialeve për në shkollën Arben Broci, aty ku ndodhen të 4 KZAZ e Shkodrës. Tu pas me mund të shikojmë edhe pamjet teksa drejtuesit e qendrave të votimit po dorëzojnë materialet zgjedhore. Sa i përket pjesëmarrjes në këto zgjedhje, mund të themi se deri më tani jo zyrtarisht bëhet fjalë për 10-11% të qytetarëve të cilët kanë shprehur vullnetin e tyre. Po të bëjmë një krahasim me 4 vite më parë në zgjedhjet e kaluara vendore, atëherë kur në zgjedhje morën pjesë edhe Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, kemi një pjesëmarrje më të ulët. Aso kohë në zgjedhje morën pjesë rreth 45% e qytetarëve të Shkodrës. Ndërkohë në bashkitë e Valldesit, në Malsinë e Madhe, në Fusharës dhe në Puk nuk janë raportuar probleme, teksa ka vijuar edhe atje procesi i dërgimit të materialeve për në KZAZ. Duhet të theksojmë se në zonat e thella të Shkodrës dhe të bashkisë Valldesit, materiale zgjedhore mund të mbërrinë me vonesë në KZAZ për shkak të distancës së largët që kanë këto zona me qendrat ku janë vendosur KZAZ-t në qytete. Klodian, falenderoj për këto informacione që na solli. Do të shkojmë tani në Durrës, ku zhvillimet i ka mbuluar Alma Demiraj. Alma, të përshëndes. Përshëndetje Ilir. Atëre ka përfunduar procesi zgjedhor në Durrës dhe çfarë po ndodh në këto momente? Ka nisur administrimi i kutive të votimit? Procesi i zgjedhjeve është mbyllur në orën 7, pra që ishte orari zyrtar i mbylljes së këtij procesi për këtë 30 qershor. Tashmë kanë filluar pranë KZAZ-ve të vinë dhe kutitë e para të votimit. Mund të them se në bashkinë e Durrësit ka patur një pjesëmarrje prej 13.10%. Në ZAZ-n 21, e cila përfaqëson fshatrat periferite e Durrësit, ka patur një pjesëmarrje më të ulët, 9.98%, ndërsa ZAZ-t e qytetit 13.4%, 16 dhe 13%. Pra, në total mesatarisht Bashkia e Durrësit ka pas një pjesëmarrje të votuesve 13.10%. Nga kontaktet që kemi patur me komisionerët, është paka shumë tek pritshmëritë e tyre, pra përputhet me pritshmëritë e tyre tek votat që ata prisnin nga socialistët, edhe sikur të kishte pjesëmarrjen e votuesve të partive të tjera opozitare. Gjithsesi, procesi i ditës së sotme ka vijuar qetë me përjashtim të një incidenti që kemi patur në Katun Suks, ku edhe u mor masa, u arrestua personi i cili tentoi pra të dëmtonte kutinë e votimit, e nxorri jashtë qendrës së votimit, por ai mori dënimin sipas
sipas ligjit ka vepruar policia. Ndërkohë që procesi në qendrat e tjera të votimit ka shkuar qetë. Tani presim që të mblidhen kutit dhe nuk e di, nuk mund t'ju them pasi nuk ma konfirmojnë as komisionerët nëse do të nis apo jo procesi i numërimit të votave në Bashkinë e Durrësit gjatë natës së sotme. Pritet që të mblidhen të gjitha qendrat e votimit e më pas do të vendosin unanimisht. Alma dhe Mira, i të falenderoj për këto informacione. Do të shkojmë tani në Dibër, ku ndodhet kolegu Sokol Bregu. Sokol, kush janë trejat e fundit aty nga Dibra? Sa ka qenë pjesëmarrje sot? Përshëndetje e lirë, ashtu si që duket edhe nga planet, kanë filluar të gjithë komisionerët të sjellin këtu materialet zgjedhore, kutit me votat që kanë hedhur dibranët gjatë 30 qershorit të ditës së sotme për të votuar pra për Bashkinë Dibër. I kam ndjekur me vëmendje kolegët ku kam parë që ka patur një pjesëmarrje të vogël, ndryshe ka ndodhur këtu në Dibër, sapo fola me KZAZ-n, me përfaqësuesit e KZAZ-s numër 19, të cilët janë të Bashkisë Dibër. 29.2% është pjesëmarrja në votim deri përpara 15 minutash se të mbyllej votimi. Pra deri në orën 18:45 minuta që ishte një shifër zyrtare, 29.2. Dua të bëj një tablo të asaj çka është votuar për 3 herët e fundit këtu në Dibër. Duhet të thënë që Dibra gjithmonë ka qenë një bashki ku është votuar masivisht dhe ka rënë në sy në të gjitha bashkitë e tjera të vendit. 60.2% në rang qarku ka qenë në 2011, 57% është ulur në 2015, ka patur një palë zgjedhje të pjesshme lokale, pra ndrimi ajo në 2016 aty ku u votua 53% dhe sot është 29.2, duke patur parasysh gjithmonë që mungon Partia Demokratike në këto zgjedhje, mungon Lëvizja Socialiste për Integrim, të cilat kanë marrë një numër të konsiderueshëm votash në qoftë në 2015 dhe qoftë në 2016. Ajo që duhet të thënë është se 29.2 është më shumë se gjysma e asaj që është votuar pra 3 vjet apo 4 vjet më parë këtu në Dibër. Duhet theksuar, nuk ka patur asnjë incident, nuk është regjistruar të paktën për Bashkinë Dibër, ka patur disa incidente të vogla si qark që janë raportuar nga kolegët e tjerë në Bashkinë Klos apo në Bashkinë Burrel. Ashtu siç shihet, të gjithë komisionerët janë vënë në radhë dhe nuk ka asnjë problem edhe për dorëzimin e materialeve dhe kutive me votat. Duhet parë se si do të eci procesi i numërimit. Duhet parë gjithashtu nëse 29.2% e votave të cilat janë hedhur në këtë qartë, afërsisht me një përllogaritje matematikore duhet jenë diku te 15, më shumë se 15.000 vota. Duhet parë nëse janë të gjitha të Partisë Socialiste apo Bindja Demokratike, ashtu siç kemi thënë, e cila ka pritshmëri shumë të ndaja këtu në Bashkinë Dibër, do të ketë një sasi votash, por kjo gjithsesi pritet për të parë në orët në vazhdim kur do të hapen kutit, që mendoj se do të jetë shumë shpejt, pra si edhe mënyra e dorëzimit të kutive dhe materialeve zgjedhore po bëhet me ritme jashtëzakonisht të shpejta. Kaq kam përshtypjen për momentin nga Bashkia Dibër, besoj që në lidhjet e tjera do të kemi informacione më të hollësishme. Sokol, falenderoj, do të shkojmë tani në selinë e Partisë Demokratike ndodhet Elda Menga. Elda, të përshëndesa, ka pasur ndonjë reagim tani pasi u mbyllën kutit e votimit, sepse ka qenë edhe Monika Kryemadhi apo jo aty pak më parë? Përshëndetje lirë, dhe pikërisht nga partia e Monika Kryemadhit, Lëvizja Socialiste për Integrim, vjen edhe komenti i parë për procesin e zgjedhjeve të ditës së sotme. Përmes ish deputetës Kedi Mehmetaj, Lëvizja Socialiste për Integrim deklaron se kandidati Erion Beliaj nuk ka arritur të bindë as të vetët ta votojnë, pasi në bazë të monitorimeve të opozitarëve në terren rezulton se përqindja shkon në 12 deri në 13%. Ndërkohë ne jemi në pritje të një reagimi zyrtar nga ana e Partisë Demokratike, e cila me sa duket po pret edhe shifrën zyrtare të institucionit kryesor qendror, të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për këto zgjedhje për të reaguar. Elda Menga, të falenderoj për këtë lidhje direkte. Do të shkojmë tani në Berat, ku ndodhet kolegu Klodian Tomori. Klodian, të përshëndes. Si ka ecur procesi atje dhe çfarë po ndodh në këto momente?
Atëherë, procesi i votimit ka përfunduar në të gjithë qarkun e Beratit dhe tashme ka filluar transportimi i bazës materiale nëpër KZ përkatëse. Ne ndodhemi këtu në KZ numër 64, e cila përfshin bashkinë e Beratit dhe ku, siç duket nga pamjet, kanë filluar të vinë të bëhet dorëzimi i kutive të para. Për sa i përket pjesëmarrjes i lirë për bashkinë e Beratit, pra për ZAZ numër 64, vlerësohet se kanë votuar nga 14.000 deri në 17, nga 15.000 deri në 17.000 votues, që i korespondon një përqindje prej 18% deri në 19%. Në vitin 2015, pjesëmarrja në qarkun e Beratit për bashkinë e Beratit për zgjedhjet lokale ka qenë 47%, por në ato zgjedhje, pra në zgjedhjet e shkuara, garonte edhe opozita. Në lidhje me bashkinë Qershor, pjesëmarrja finale vlerësohet të luatet nga 21 deri në 22%. Pra këto janë vlerësimet paraprake të pjesëmarrjes finale, pasi nga momenti në moment KZ-ja updaton të dhenat, përditëson të dhenat me informacionet që vinë nga qendrat e votimit. Në Urë po ashtu, në bashkinë e Urës Vajgurore po ashtu, ka një pjesëmarrje në rangun 21%, ndërsa në Poliçan dhe Skrapar pjesëmarrja ka qenë respektivisht 35% dhe 32%. Pra krahasuar me vitin... Pikërisht do të pyesja, si është përqindja nga llogaritjet që ke bërë ti? Sipas të dhënave që ke, si korespondojnë, si në krahasim me zgjedhjet e kaluara, duke pas parasysh mungesën e opozitës gjithmonë? Në krahasim me zgjedhjet e kaluara ka një pjesëmarrje dukshëm të ulët i lirë, po sigurisht kjo ishte e pritshme përsa kohë kemi opozitën që nuk merr pjesë në këto zgjedhje, por unë mendoj se interesante është të përmendet edhe një fakt tjetër, pasi po krahasoja, po kryqëzoja shifrat e pjesëmarrjes për bashkinë e Beratit për këto zgjedhje me votat që Partia Socialiste ka marrë në vitin 2017. Dhe në zgjedhjet e përgjithshme, votën politike në zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2017. Dhe rezulton që në vitin 2017 Partia Socialiste ka marrë rreth 25% të votës, pra të votës totale të numrit të votuesve. Ndërsa në zgjedhjet aktuale pjesëmarrja jo, është diçka 6 deri në 7% me ullët, pra nga 25% në 18%, që do të thotë se të paktën nga këto shifra paraprake që kemi për bashkinë e Beratit, pjesëmarrja Partia Socialiste nuk ka arritur ta mobilizoj të gjithë elektoratin që ka patur në vitin 2017. Klodian, falenderoj për këto informacione që na solle. Do të shkojmë tani në Elbasan, aty ku ndodhet kolegja Bruna Kërçyku. Bruna, të përshëndes, cilat janë të rejat e fundit nga Elbasan? Përshëndetje, një proces votimi që nisi i qetë, përfundoi po ashtu i qetë. Do të kemi mundësi të shohim më pas se si do të shkojë numërimi. Ne këtu jemi në KZ-n 47, 48, 49 dhe 50 e Elbasanit, po ashtu në Pallatin e Sportit Tomor Sinanit e Elbasanit do të numërohet edhe KZ-ja 44%. Nëse flasim për një përqindje, le të themi përqindja përfundimtare mund të ketë luhatje të vogla më pas, Peqini është në shifrën e 16% pjesëmarrje në krahasim me vitin 2015, kur në zgjedhje merrte pjesë dhe opozita, Peqini ishte në kuotën e 48%. Ceriku ndodhet sot me 17% të votuesve në krahasim me 2015 ka qenë 46%, Prenjasi kanë votuar 32.4% e zgjedhjeve në 2015, 57%. Belçi është 25% e votuesve sot, ka qenë 49% në 2015, në Gramsh kanë votuar 35% e zgjedhësve, ndërsa në vitin 2015 56%. Librazhi luhatet sot në kuotën e 35% në krahasim me vitin 2015 kur votuan 52% e zgjedhësve dhe Elbasani ndodhet sot në 22, rreth 23% e zgjedhësve që kanë votuar në krahasim me 47% të vitit 2015. Procesi është pothuajse të gjitha qendrat e votimit janë mbyllur normalisht, 551 qendrat e votimit dhe këtu po bëhet dorëzimi i kutive.
Bruna, të falenderoj për informacionet nga sollë nga qarku Elbasani. Do të shkojmë tani në Kukës, ku ndodhet kolegja Alberta Hashani. Alberta, cilat janë trejat e fundit nga qarku i Kukësit? 171 qendrat e votimit në qarkun e Kukësit, pra dhe në Tropoj dhe në Has janë mbyllur. Ka nisur mbledhja e kutive të votimit, si shihet tani ne jemi në KZ, numër 11 në Kukës, dhe janë sjellë 10 dhe mund të themi ndoshta edhe qindra kuti votimi, të cilat janë nga qyteti i Kukësit fillimisht, e më pastaj është nisur mbledhja e tyre edhe nga fshatrat e ndryshme të Kukësit. Ardhja e tyre është bërë me vetura private, mirë po në përcjellje të policisë, madje kanë qenë policë me armë të gjata, të cilët kanë qenë po ashtu duke bërë edhe roje në qendrat e votimit të komunës Kukësit. Përveç në komunën e Kukësit, mbledhja e kutive të votimit ka thënë se ka nisur edhe në Has dhe në Tropoj. Kjo është konfirmuar nga KZ-ja, mirë po informacioni i fundit nga KZ-ja në Tropoj është se qytetarët, simpatizantë pra të Partisë Demokratike kanë filluar të mbledhen para KZ-s në Tropoj për të protestuar pikërisht në fund pra të ditës së votimit. Deri tani në Kukës pra kemi mbi 11.000 votues, apo 25% e qytetarëve që kanë të drejtë vote, pra 11.000 nga 44.000 votues. Në Tropoj kemi rreth 4.000 votues, apo 20%, pa janë gjithse 21.000 votues, ndërsa në Has janë 3.700 votues, apo 25% nga 15.000 votues që janë me të drejtë vote. Alberta Hashani, falenderoj për këto informacione. Do të shkojmë tani në skajin tjetër të Shqipërisë, në Gjirokastër, aty ku ndodhet kolegja Kristina Fidi. Kristina, të përshëndes, cilat janë zhvillimet e fundit nga qarku i Gjirokastrës? Përshëndetje Ilir, edhe në Gjirokastër, në të gjitha KZ-t, në ndërshtat KZ-t ka përfunduar procesi i votimit, madje kanë bëritur në KZ-n 78 edhe kutit e para, që lidhen në fakt me qendrat e fshatit Lazarat, ku shënua edhe numri më i ullët i votuesve për gjatë kësaj dite, me gjithsej rreth 60 votues. Me njëherë pas kësaj KZ-je, pas kësaj zona që shënoi përqindjen më të ullët ishte ajo e Dropullit, por kjo është një përqindje tipike, me rreth 12.7%, që janë gjysma e votuesve të vitit 2017. Kjo është e njohur edhe për shkak të nivelit të lartë të emigracionit, ndërsa zona që shënoi në të gjithë qarkun përqindjen më të lartë të pjesëmarrjes me rreth 36.4%, që është diçka paraprake, para orës 19, është Tepelena. E pasuar nga Memaliaj, Gjirokastra, Këlqyra dhe Përmeti, Libohova, që vërtiten mes 20 dhe 25%. Të gjitha këto shifra krahasuar me 2017 janë diçka mbi 50% e pjesëmarrjes së zgjedhjeve të kaluara. Raportohet se nuk ka pasur probleme apo incidente, megjithatë të dy partitë opozitare, PD-ja dhe LSI-ja, kanë dalë të pasdite me deklarata edhe me konferenca për shtyp, ku kanë raportuar se ka pasur shkelje sipas tyre. Pretendohet për shembull një numër shumë më i ulët votuesish në Dropull prej ish-deputetit të LSI-s Vangel Tavo. Gjithashtu Dasho Aliko ka konfirmuar sipas burimeve të PD-s që kishte në terren rreth 1200 vëzhgues, se ka pasur shkelje sipas të tipit votat e hedhura më tepër në kuti dhe mjete shtetërore që kanë transportuar votues në Libohove dhe në njësinë administrative të Cepos. Pritet nga çasti në çast të kemi rezultatet përfundimtare që nuk besohet se do ndryshojnë shumë nga ajo çka tha më lart, megjithatë bëhet fjalë për ato vlerësimet e momentit të fundit. Kristina Fidi, të falenderoj për informacionet nga solle. Do të shkojmë tani në Vlorë, aty ku ndodhet kolegja Juli Ristani. Juli, fjala për ty. Ilir, ju përshëndesim. Pas një procesi zgjedhor që zgjati plot 12 orë, nga ora 7 e mëngjesi deri në 19 pasdite, është mbyllur procesi votimit edhe në qarkun e Vlorës. Ndërkohë, ne jemi stacionuar për momentin te KZ-ja 84, që është në pallatin e sportit flamurtari në Vlorë, ku jam duke u grumbulluar, duke ardhur dhe kutit e para të votimeve. Edhe procesi i ardhjes së kutive është po kalon i qetë, i shoqëruar nga policë dhe duke u marrë në dorëzim nga komisionerët të zgjedhjeve.
zgjedhor. Ndërkohë për sa i përket votimit, në rang qarku ka një pjesëmarrje prej 17% të votuesve, ndërkohë që 4 vjet më parë ka qenë 35%. Pra, kemi një rënje prej 18% në qarkun e Vlorës të pjesëmarrjes së zgjedhësve. Ndërkohë që krahasohemi me 4 vjet më parë kur kundërshtari ishin 2 partitë e tjera të mëdha të opozitës, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Ajo që të bën përshtypje i lirë është se pjesëmarrja më e madhe në të gjithë qarkun e Vlorës, ku votua për kryetarët e bashkive të 7 bashkive dhe të këshillave bashkiake, duke filluar nga Vlora, nga Himara, nga Selenica, Delvina, Saranda, Finiqi dhe Konispoli. Pjesëmarrja më e madhe, siç po thosha, ka qenë në Konispol, pra në skajin më jugor të vendit, ndërsa pjesëmarrja më e ulët ka qenë në Finiq. Nga ajo që kuptuam nga komunikimi me kandidatët në për të gjithë zonat e bregut kryesisht, vihet re një ardhje e një rënje e numrit të emigrantëve të cilët niseshin posaçërisht nga Greqia veçanërisht apo nga Italia për të marrë pjesë në votime. Kjo është për momentin ajo çka donim të komunikonim me ju, Ilir. Julit falenderoj për informacionet në solle nga qarku i Vlorës. Do të shkojmë tani në Kavaj ku ndodhet kolegu Endi Tufa. Endi, të përshëndes, aty votimi ka përfunduar më herët, apo jo, sepse sipas informacioneve kanë shkuar kutitë e votimit më parë se në qytetet e tjera në KZZ, apo jo? Duket se Endi Tufa ka një problem me audio, nuk dëgjojmë, nuk lidhemi mirë me Kavajën. Do të shkojmë tani në Fier ku ndodhet kolegja Kristi Gongo. Kristi, të përshëndes. Cilat janë zhvillimet e fundit në Fier? Përshëndetje Ilir, ka përfunduar zyrtarisht procesi votimit në qarkun e Fierit në 6 bashkit ku ka shkuar dhe garuar të vetëm kandidatët e Partisë Socialiste për të fituar drejtimin e bashkive përkatëse. Ka qenë kryesisht një proces i qetë, ndërkohë, siç e shikoni, momentalisht po bëhet grumbullimi i kutive të votimit, pasi janë mbyllur dyert e qendrave të votimit, janë marrë kutit për t'i sjellë në KZZ përkatëse. Sipas informacioneve të fundit, në pjesëmarrja deri në orën 18 ka qenë në nivel qarku 24%, krahasuar me zgjedhjet vendore të 2015-s. Ky pjesëmarrja është relativisht e ulët, pasi ka qenë në zgjedhje dhe opozita, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, në nivel 44% ka qenë pjesëmarrja përafërsisht në zgjedhjet vendore të 2015-s, rreth 4 vite më parë. Ndërkohë, këto janë vetëm informacionet e orës 18, pritet i kemi të updateuara më vonë. Ndërkohë, deri tani po bëhet grumbullimi i materialeve zgjedhore dhe më pas do të nisë numërimi i votave. Ilir? Kristi, të falenderoj për këto informacione. Tani në pritje të deklaratave të para nga përfaqësuesit e qeverisë, le të sjellim momentin e votimit të kryeministrit Edi Rama, kryeparlamentarit Gramoz Ruçi dhe ministrit të brendshëm Sandër Lesha. I kujtojmë se sot ka votuar dhe ish lideri i Partisë Socialiste Fatos Nano. Kryeministri Edi Rama e hodhi në Surrel votën e tij për zgjedhjet lokale të kontestuara nga opozita. Unë besoj se kjo ditë konfirmon një herë për gjithmonë se me popullin nuk luhet, se sovraniteti i popullit nuk është një fjalë boshe dhe kush tenton t'ia marrë popullit sovranitetin nuk ka asnjë fund tjetër përveç se fundit me dështim dhe me turp. Rama pati edhe një thirrje për elektoratin shqiptar. Sot është e rëndësishme që çdo qytetar dhe qytetare në këtë vend të votojë ose të mos votojë, por të respektojë të drejtën e kujtdo për të votuar ose për të mos votuar. Kjo është gjëja më e rëndësishme sot. Rama përcolli bindjen se në Shqipëri sot po ndodh diçka historike, një mësim që nuk duhet harruar kurrë, siç theksoi shefi i ekzekutivit nga asnjë parti politike,
në mënyrë që kur më interesat minimale apo hesapet e politikës të mos bien ndesh me interesin kombëtar. Gramozruçi u drejtua që në 7:42 qendrës së votimit të ngritur tek Liceu Artistik i Tiranës. Sot është dita që kërkon apele për qetësi dhe maturi, u shpreh kryetari i kuvendit, ndërsa nga e hëna, siç tha ai, do të nis koha për reflektim. Siç e pat, unë jo vetëm që votova, po edhe zgjodha. Sigurisht që të mbaroj kjo dhe nesër do vazhdoj një ditë normale. Sigurisht nuk do të mbaroj me këto zgjedhje. Do të vazhdoj përpjekjet dhe shpresoj dhe besoj që klasa politike shqiptare qysh ditën e hënë, as ata që vendosen me verdiktin e tyre të mos marrën pjesë në zgjedhje, duhet fillojnë të bëjnë analizën e tyre, po as mazhoranca ose fitusit nuk duhet të quajnë veten fitimtare triumfator, por duhet të bëjnë analizën e tyre për shpalosur përgjegjësitë që kanë para vendit dhe para popullit. Ministri i Brendshëm Sander Leshaj e hodhi dhe ai votën që në orët e para të ditës dhe duke folur për mediat, ju referua situatës së sigurisë, ndërsa sqaroi se gjendja është mjaft e qetë. Zgjedhjet po zhvillohen në gjithë vendin të lira, të qeta dhe një atmosferë shumë të mirë. Qytetarët vinë për të gjykuar ata që paraqiten zgjedhje. Ata që janë shmangur gjykimin e qytetarëve është përgjegjësia e tyre, jo e qytetarëve as e jona. Faleminderit. Do të shkojmë tani në Lezhë, ku ndodhet kolegja Kristiana Pemaj. Kristiana, si është situata në këto çaste në Lezhë? Ka nisur grumbullimi të gjithë kutive në KZZ? Përshëndetje, duhet theksuar se këta zgjedhje në Lezhë kanë qenë mjaft e qeta dhe nuk është shënuar asnjë incident. Pak minuta më parë ka nisur edhe sjellja e kutive të votimit në KZZ. Duhet të citojmë disa informacione të pak minutave më parë në Lezhë. Në KZZ numër 12 kanë votuar rreth 7.000 persona, në KZZ numër 13 kanë votuar 5.330 persona, ndërsa në Laç në KZZ numër 15 kanë votuar 5.500 persona, ndërsa mirëditë rezultati përfundimtar ka qenë 5.850 persona. Po të krahasojmë këto zgjedhje me zgjedhjet e 2015-s, rezultati pjesëmarrja në votime ka qenë tepër ulët, mund të themi rreth 15%. Po? Kristiana, të falenderoj për këto informacione që na solle nga Lezhë. Do të shkojmë tani në Burrel, ku ndodhet kolegu Sokol Çobo. Po, Sokol. Përshëndetje Pandi, ka përfunduar procesi i votimit në të gjithë bashkinë e Burrelit, përgatësisht në 54 qendrat e votimit, me shpejtësi gjatë këtyre minutave nga ora 7 deri në këto momente, kanë mbërritur pothuajse të gjitha kutit e votimit. Për sa i përket pjesëmarrjes, kanë votuar 7.800 persona, llogaritë diku tek 26-27%, ndërkohë që shifrat zyrtare do dalin pikërisht nga kjo KZZ numër 16. I gjithë procesi ditën e sotme ka qenë pjesërisht i qetë, nuk ka pas në incident shumë të rëndë, përveç se një incident në zonën e Klosit, pra në KZZ numër 17. Ka qenë në... Po? Të burgosurit votuan aty, Sokol? Po, edhe burgosurit votuan, pakën shifrat, ende nuk kanë mbërritur kutia e të burgosurve për të parë se sa përqind kanë votuar, por deri në mesditë që kemi folur se nuk kanë pasur celular komisionerët, nuk kanë qenë kontrolluar nga KZZ-ja pasi është një burg i sigurisë lartë, do të pyesim pranë kësaj KZZ-ja për të marrë një informacion më të saktë për përqindjen e votimit në këtë burg. Sokol, të falenderoj për informacione që na solle nga Burreli. Do të shkojmë tani në Korçë, ku ndodhet kolegja Doriela Çule. Doriela, të përshëndes, fjala për ty. Përshëndetje, jemi në KZZ numër 72, e cila korrespondon me qytetin e Korçës. Këtu, siç mund të shihet edhe nga pamjet, ka nisur dorëzimi të gjitha kutive
nga qendrat e votimit. Procesi është mbyllur, ka shkuar normalisht, janë duke mbritur ende materialet të tjera, ndërkohë që sipas informacioneve që unë kam edhe në KZ-n tjetër që ndodhet po në Korçë ku i korespondojnë fshatrat e Bashkisë së Korçës, janë mbyllur gjitha qendrat e votimit dhe ka nisur dorëzimi i materialeve. Nga informacioni që unë kam marrë, Korça ka patur një pjesëmarrje prej 22%, janë rreth 24.155 votues të cilët kanë marrë pjesë ditën e sotme në procesin zgjedhor, ndërkohë që janë mbyllur gjitha qendrat edhe në Maliq, në Pustec, ndërkohë që edhe Kolonja është mbyllur, është në proces Devolli dhe Pogradeci. Sipas informacioneve, nërse kanë votuar 5.013 persona, rreth 31%, në Maliq 14.547 votues, rreth 30%, në Pustec 2.417 votues, 57.5%, ndërsa në Devoll janë rreth 7.800 votues, 23%. Situata vazhdon të jetë e qetë, janë duke u dorëzuar materialet në të gjitha KZ-t, në 7 KZ-t për 6 bashki që ka qarku i Korçës, ka qenë një proces relativisht i qetë, ndërkohë që edhe të burgosurit të cilët vuajnë dënimin në burgun e Drenovës kanë votuar në një qendër që ishte caktuar enkas për ta. Dorila, të falenderoj për këto informacione që na solle. Shkojmë në KQZ, aty ku ndodhet kolegu Denis Tahiri. Denis, përshëndes. Përshëndetje. Atëherë ora 19 ka shënuar edhe përfundimin zyrtarisht të procesit të votimit në 5410 qendra votimi të hapura mëngjesin e kësaj të diele. Këtë diel nuk është votuar vetëm në 7 qendra votimi në qarkun e Shkodrës, ndërkohë që shifra e fundit zyrtare për pjesëmarrje në këto zgjedhje është ajo e orës 15, ku bëhet fjalë për një përqindje prej 15.5% në rang në të gjithë vendin. Aktualisht burime nga KQZ-ja na kanë bërë të ditur se pjesëmarrja deri në orën 18 është 19.4%, por pritet një dalje zyrtare për mediat nga në minutat në vijim. Kur pritet kemi një komunikim me mediat nga Komisioni Qendror? Pritet që komunikimi me mediat të ndodhë shumë shpejt, ku do të jetë zëdhënsja e KQZ-s e cila do të japë edhe informacionin zyrtar se sa ka qenë pjesëmarrja deri në orën 19 në të gjithë vendin. Denis, falenderoj. Shkojmë tani tek Jetona Koçibelli, e cila ndodhet në qendrën e votimit në shkollën Anton Sako Çajupi, apo jo Jetona? Si shkojnë gjërat aty? Përshëndetje Lirë, në fakt kanë shkuar gjërat mërësisht qetë në një situatë qetësie absoluta. Në rast se do më duhet jap disa nga rezultatet për qendrat e votimit këtu, që në gjithsej ka qenë 10 qendra votimi. Qendra e votimit 1766 nga votues në total 862 kanë votuar 175 persona. Në qendrën e votimit 1766 fraksion 1 nga 614 votues në total kanë votuar 127 persona. Në qendrën e votimit 1777 nga 294 votues në total kanë votuar vetëm 8 persona. Në qendrën e votimit 1765 nga 708 votues në total kanë votuar 141 persona. Nga qendra e votimit 1771 fraksion 1 nga 464 kanë votuar gjithsej 119 persona, dhe së fundmi nga qendra e votimit 1771 nga 732 votues në total kanë votuar 191 persona. Ne kemi shëtitur i lirë për gjatë gjithë ditës së sotme për disa qendra të ndryshme të votimit. E kemi nisur me Fanolin, aty ku edhe Ministri Leshaj ka votuar dhe ka shprehur kënaqësinë e tij sigurisht për mbarvajtjen e këtyre zgjedhjeve dhe qetësinë që kanë bizotuar. Më pas kemi shkuar në Allia Sekbar Amcuri dhe aty po ashtu ka qenë një situatë shumë e qetë. Tek Ismail Qemali kemi raportuar disa herë gjatë ditës së sotme, po ashtu pjesëmarrja ka qenë diku në përqindje rreth 20 ose 20 e pak %, edhe aty një mbarvajtje shumë e qetë, por edhe këtu në KZ-n 33 pranë gjimnazit Çajupi, ku ka një numër konsiderueshëm qendrash të votimit rreth 10, ashtu sikurse unë përmenda pak më herët, pjesëmarrja ka qenë ajo që sapo nënvizova, por sigurisht që më shumë se sa kjo ja vlen të nënvizohet fakti që gjithçka ka qenë në një mbarvajtje të rësisht të qetë. Ndërkohë që këto janë dhëna që ne mund të përcjellim deri tani Lirë.
Jetona, të falenderoj për informacionet që na solle. Ju kujtoj se në orën 21 është lajmëruar një dalje e kryeministrit nga selia e Partisë Socialiste për të komentuar zhvillimin e sotëm të zgjedhjeve lokale. Kandidati socialistëve për Tiranë Erion Velia dhe ai bindjes demokratike Arben Skënderi përcollën mesazhet e tyre pasi votuan gjatë ditës. Erion Velia, i cili kërkon një mandat të dytë për Bashkinë e Tiranës, u paraqit në orët e para të mëngjesit në qendrën e votimit tek Parku Olimpik i Tiranës bashkë me bashkëshortën për të votuar. Mesazhi i parë shkoi për kryeqytetasit, ndërkohë nuk harroi pa thumbuar as opozitën jashtëparlamentare. Jam shumë emocionuar sot, teksa vendosim se si do të vazhdoj qyteti. Kështu që duhet i bëj thirrje gjithë qytetarëve të dalin dhe të votojmë. Unë e di që ka parti që kanë bindje politike, që kanë inatet vjetra, që kanë pazaret pambyllura, po këto zgjedhje janë për qytetin tonë. Këto zgjedhje janë për mënyrën si do pastrohet Tirana, për qertet, për kopshtet, për shkollat. Ndaj dhe mbi politizimi ose përdorimi i zgjedhjeve për të larë hesapet që dikush ka me të kaluar nuk më bën sens. Erion Velia, kryetari aktual i Bashkisë Tiranës, përballë ka kandidatin Arben Skënderi, i cili kandidon në siglën e partisë Bindja Demokratike. Arben Skënderi, shoqëruar nga bashkëshortja e tij, erdhi për të votuar pranë shkollës Dëshmorët e Lirisë. Përfitoj nga rasti t'i bëj thirrje votuesve që ta përdorin instrumentin e votës pa ndikime, të bindur në mendimet dhe gjykimet e tyre. Është shumë e rëndësishme që ky instrument, vota, sido që tjetë, në çfarëdo lloj situate, vot mbështetëse apo vot edhe nganjëherë edhe vot ndëshkuese, do të ishte mirë që njerëzit të thonë ta kemë të instrument ta përdorin. Do të shkojmë tani në Sarandë, ku ndodhet Artur Bibe. Artur, si po zhvillohen ngjarjet aty me mbylljen e kutive të votimit dhe dorëzimin në KZAZ? Përshëndetje Ilir, zonja Zotrinj, sapo ka përfunduar procesi votimit në qytetin Sarandës, çdo gjë ka qenë më se normale, gjithashtu edhe në zonat e tjera atë të Finikit dhe të Delvinës si dhe të Hibarës. Procedura ka vijuar siç ndodhet rëndom në këto raste, pra janë mbyllur kutitë e votimit dhe kanë filluar të dorëzohen në KZAZ. Aktualisht ne po ndodhemi në KZAZ 88 që përmban qytetin e Sarandës, ku kandidon Adrian Gurma. Kanë filluar dorëzohen kutit, me ndihmën e operatorit tonë mund të shikoni dhe procesin që po dorëzohen pra kutit e votimit. Deri tani çdo gjë është normal. Kemi një shifër për sa i përket numrit të votuesve, rreth 9700 vota janë hedhur pra në kutit e qytetit të Sarandës dhe të Ksamilit, pra në KZAZ 88 Ilir. Artur, të falenderoj për këto informacione që na solle. Do të shkojmë tani në Pogradec, aty ku ndodhet kolegja Antela Lika. Antela, ka përfunduar procesi atje dhe a kanë nisur në fakt të shkojnë në kutitë e votimit në për KZAZ dhe sa është pjesëmarrja? Çfarë informacionesh ke ti? Përshëndetje Ilir, këtu ndodhem në KZAZ numër 67, është e vetmja KZAZ e Bashkisë Pogradec. Ka përfunduar procesi i votimit, janë duke ardhur të gjitha kutit me komisionerët dhe duke u dorëzuar të gjitha qetësisht në këtë KZAZ. Sipas informacioneve që ne morëm pranë KZAZ-s, pjesëmarrja ka qenë 17.600 votues nga 70.000 që janë në lista. Kujtojmë se në 2015 pjesëmarrja në këtë bashki ka qenë 51%, ndërkohë këtë vit vetëm pak më shumë se 20%. Situata ka qenë e qetë gjatë gjithë ditës, nuk është shënuar asnjë lloj incidenti. Pranë KZAZ-s ta thanë se sapo të përfundojë procesi i dorëzimit të kutive, do të fillojë me një herë numërimi. Pra do të presim edhe procesin e numërimit. Antela, të falenderoj për këto informacione që na solle. Do të shkojmë tani në Kavaj, ku ndodhet kolegu Endi Tufa. Endi, të përshëndes. Përshëndetje Ilir, atë siç e përmendëm që në para është KZAZ-ja numër 42 në qytetin e Kavajës, e cila ka përfunduar ndoshta edhe përpara orarit të zyrtar të mbylljes së votimeve që në orën 18:35 minuta fshati Bukaq ka sjellë kutitë e para, por që sigurisht KZAZ-ja nuk është se ja ka marrë në dorëzim deri në përfundimin e orarit zyrtar pra deri në orën 19, ku ka filluar dorëzimi i kutive të para. Në gjithë qytetin e Kavajës, së bashku me rrethinat, janë rreth 85 të qendra votimi, nga të cilat deri në këtë moment KZAZ-ja ka marrë pra në
i ka proceduar rreth 12 apo 13 qendra votimi, kështu që ka ende radhë për dorëzimin e kutive. Për sa i përket pjesëmarrjes në qytetin e Kavajës, bëhet fjalë për rreth 7.700 pjesëmarrës në këto votime, por që gjithsesi bëhet fjalë vetëm për 85% të qendrave të votimit, të cilat KZZ-ja ka marrë informacion deri në këto momente. Kështu që derisa të kemi një informacion total për 100% të gjitha qendrave votimit, ndoshta do të kemi lidhje të tjera për më pas. Endit falenderoj për informacionit që sjell nga Kavaja. Sot në Tiranë votuan dhe ish presidentët Alfred Mojsiu dhe Bamir Topi, ata thanë se janë kundër bojkotit dhe se bën detyrën e tyre si qytetarë. Unë kërë detyrën njëme si qytetarë. Çdo qytetar ka drejt të zgjidhet dhe të zgjedhë. Sigurisht, për të zgjedhur tani më kanë kaluar atë moshën time, për të zgjedhur kam drejt. Kjo ka qenë një fatkeqësi. Nuk duhet të ndodhte. As duhet të heqeshin mandatet, dhe as duhet bojkotuar zgjedhjet. Sepse zgjedhjet janë jo thjesht një detyrim qytetar, por janë shenjë e demokratizimit. S'mund të ecën përpara pa zgjedhur. Isha dakord që këto zgjedhje të zhvillohen në kohën e përcaktuar nga dekreti i Presidentit të Republikës, të Qershori, sepse mos zbatimi i kësaj date do krijonte një precedent shumë të rrezikshëm për ta. Atëherë ne do kishim destabilizim të sistemit zgjedhor. Uroj që kjo situatë të zgjidhet sa më parë, sepse tani mbas këtyre zgjedhjeve parapolitikë shqiptarë dhe një detyrë shumë e madhe. Si duhet ecim përpara? Në vijim të bindjeve të mia të thella kundër bojkotit, parime të cilat i ka dhe subjekti ynë politik i cili merr pjesë në zgjedhje, por edhe në vijim të një politike anti-bojkot, të cilët e kanë shprehur së fundmi edhe partnerët tanë kryesor. Kështu që erdha sot për të bërë në një farë mënyre detyrën time qytetare. Kjo është një ditë që nuk mund të ketë kurse si triumfator në përfundim të këtyre votimeve. Pra reflektimi i thellë për çfarë kanë bërë, përse kanë sjell demokracinë në Shqipëri në këtë nivel, që në bindjen time absolute është niveli më i ulët i standardit demokracisë që ne përjetojmë prej shumë vitesh. Ndërkohë në pritje të daljes kryetarit Partisë Demokratike Lulzim Basha për të komentuar zhvillimet e ditës sotme, gjatë ditës ka dalë për Partia Demokratike ka bërë deklaratat e saj përmes nënkryetarit Edi Paloka, i cili denoncoi me anë të një videoje blerjen e votës, siç thaj. Edhe kur është i vetëm votime, edhe kur kontrollon çdo hallk të zinxhirit që ka lidhje me votën, Edi Rama sërish i duhet të blej votues, i duhet të vjell, i duhet manipuloj rezultatin. Këtë herë, Edi Ramës i duhet pjesëmarrja për të fshehur braktisjen masive të shqiptarëve. Për këtë arsye, ai ka vënë sërish në funksionim skenën kriminale të blerjes së votuesve. Video tregon qartë me zë dhe me figurë dhënien e parave për blerjen e votës nga një grup i strukturuar kriminal i Partisë Socialiste dhe i Bashkisë Tiranës. Partia Demokratike ka mundur të identifikojë deri tani njërin nga personat e përfshirë në këtë krim zgjedhor. Ai është Edmond Hajero, komisioner i Partisë Socialiste tek njësia nr. 9, pranë kopshtit nr. 3, është gjithashtu dhe administrator i një pallati në lagje, administrator i emëruar nga Bashkia e Tiranës. Kjo është fytyra kriminale e Edi Ramës dhe Erion Veliaj, që blejnë votues për pushtetin e tyre personal me parat krimit, me parat korrupsionit që ju a kanë vjedhur ju dhe fëmijëve tuaj. Prandaj, gjëja më e mirë që mund të bëni sot është bojkotoni Edi Ramën. Bëni rezistencë. Bashkohuni me protestat e qytetarëve të tjerë kundër votimeve kriminale të palishme.
Do të lidhemi tani me Muhamet Veliun. Muhamet, përshëndes, kishim një informacion mbi një konferencë për shtyp, një dalje publike të kryeministrit Edi Rama në orën 9, apo jo? Po Ilir, ka vetëm pak momente që kryeministria ka anoncuar një dalje për media të kryeministrit Edi Rama, në të cilën kreu i socialistëve pa diskutim që do të bëj komente rreth ditës së sotme të votimit dhe do të shpreh pikpamjet e tij. Ndërkohë që socialistët deri këto momente nuk kanë bërë komente për sa i përket ditës së votimit, i vetmi që ka postuar në Twitter një koment deri këto momente është zëvendës kryeministri Erion Braçe, i cili thot faleminderit Divjak, faleminderit Shqipëri, referendum super konfirmim. Kështu shkruan zëvendës kryeministri Erion Braçe, ndërkohë unë vijoj të jem në shkollën Vasil Shanto, vijon mbërritja e kutive të votimit për të gjithë njësinë numër 5, ato do të numërohen këtu, janë 93 qendra votimi që do të numërohen pikërisht këtu në palestrën e shkollës Vasil Shanto. Muhamet, falenderoj për këtë lidhje. Do të shkojmë tani te kolega jon Elda Menga, e cila ndodhet në selinë e Partisë Demokratike. Elda, ç'të reja kemi nga Selia Blu? Përshëndetje Ilir, ka ardhur edhe reagimi i Partisë Demokratike për procesin të cilin ai e cilëson si fars dhe jo zgjedhje por votime. Ivi Kaso në emër të Partisë Demokratike ka dhënë edhe rezultatin sipas Partisë Demokratike të pjesëmarrjes në këto zgjedhje, që sipas tij është 15%, pra një shifër e ulët dhe tej parashikimeve të mazhorancës sipas demokratëve. Ndërkohë ne jo zyrtarisht jemi njoftuar që zoti Basha pritet të dalë në një deklaratë me mediat. Kur mund të dalë zoti Basha? Kur pritet? Ende nuk kemi një orë të caktuar, por me të pasur do ju njoftoj. Apo me sa duket do pres kryeministri një herë, pastaj do të reagojë dhe ai. Vetëm për të parë. Eta të falenderoj. Në të njëjtën qendër që votoi Erion Velia, i votoi dhe ish ministri i brendshëm socialist Sajmir Tahiri, që i qëndroi larg fushatës për shkak se po gjykohet te krimet e rënda me dyshimin e trafikut të drogës. Sigurisht që do doja që të mos ishin zgjedhje të tilla, do doja që opozita të merrte pjesë, por kjo është zgjedhja e saj. Kështu që mbase kjo nuk është opozita që duam. Keni ardhur për të votuar opozitën, domethënë sot? Jo, s'ka lidhje. Nuk ka lidhje. Unë kam ardhur për të votuar, është një e drejtë e ime kushtetuese dhe çdo qytetari do doja që e gjithë kjo të mos kishte ndodhur, debati ishte për taksa më pak, shërbime më shumë, për qeverisi më të mirë. Fatkeqësisht kjo nuk u arrit, unë shpresoj që... Zëvendës ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndoqi procesin e votimit para dite, ajo ishte në shkollën Dora Distria, le të ndjekim Andi Bor. Ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Lela Mosisons, para ditën e së dielës rreth orës 8:30 minuta, ka vizituar KZZ numër 35 në shkollën e Diduram. Ajo ka parë nga afër një pjesë të procesit zgjedhor. Pas ambasadorit Amerikan Arvizu, i cili në zgjedhjet lokale të vitit 2011 përveshi mëngët për të numëruar votat, sot e ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Lela Mosisons, bëri rolin e vëzhgueses. Mbështetësit e opozitës kanë protestuar në shumë qytete të vendit në forma nga më të ndryshme, diku me parulla në duar e diku me këngë dhe valle me shallin e kuq në qaflet. Ndjekim një kronik përgatitur nga gazetarët tanë. Ashtu si që pritej, opozita ka zhvilluar protesta në zonat të ndryshme gjatë kohës që kishte nisur votimi. Opozita ka protestuar në Tiranë afërsi të shkollës Kushtrimi i Lirisë dhe pranë shkollës së baletit, ndërsa në një sintet mbështetësit e opozitës deklaruan se do protestojnë në çdo qendër votimi.
Gjatë kohës që grupi protestuesve ndaloi pranë shkollës Mistomame, e cila shërben si qendër votimi, nuk mungoi dhe komunikimi midis grupit të protestuesve dhe votuesve. Ndërkaq në Korçë, protestuesit e opozitës kanë dalë në rrugë duke vendosur shallet e pionerit në qafë, simbolike kohës së diktaturës, protesta shoqëruar me këngë që i kushtojnë diktatorit. Protest ka pasur edhe në Shijak në një prej qendrave të votimit. Protest ka pasur edhe në Burrel ku mbështetësit e opozitës kanë ironizuar me këngë valle votimet e kësaj dite. Në shkollën Vasil Shanto, këtu në Tiranë, u protestua edhe kundër OSB-s në momentin që shefi e emisionit Audrey Glover po shkonte të monitoronte këtë proces dhe pasi u njoftua për protestën, nuk shkoi atje. Le të ndjekim Muhamet Veliun. Ambasadorja Glover po pritet me protest dhe me pankarta në gjuhën angleze, ku pankarta më kryesore është se këto janë votime moniste. Janë një grup mbështetësish dhe simpatizantësh të Partisë Demokratike. Ndërkohë, këtu në shkollën 9-vjeçare Vasil Shanto janë 6 qendra votimi me një total votuesish rreth 71.000 votues. Nga informacionet që unë kam, deri këto momente kanë votuar rreth 15% të totalit të 71.000 votuesve. Ndërkohë, këto zgjedhje janë duke u vëzhguar nga 144 vëzhgues të misionit të OSB Odirit, po ashtu në vëzhgim janë angazhuar edhe ambasadat europiane të akredituar në Tiranë. Janë rreth 80 diplomatë të cilët sot janë në terren për të monitoruar hap pas hapi këto zgjedhje dhe numri më të madh ka ambasada amerikane me 20 diplomatë. Në këtë këzaz është këzazja 35, janë 6 qendra votimi dhe numri total i personave të regjistruar për të votuar këtu është 71.000. Ngjarje e rëndë ka ndodhur në afërsi të Klosit, ku raportohet se në një qendër votimesh në zonën Gure Madhe ka pasur një situatë konfliktuale. Aslan Likursi raportohet nga policia se mbeti i plagosur dhe u transportuar në spitalin e Burrelit. Paraprakisht dyshohet se Likursi është konfliktuar me një vëzhgues në këtë qendër votimi. Policia dhe prokuroria po hetojnë mbi ngjarjen. Grisi i fletën e votimit tentoi të marrë vullat e komisionit dhe të thyej kutin, por u arrestua në flagrancë nga policia. Ngjarja ndodhi në Kamës dhe bëhet fjalë për Astrit Çuçkën, 66 vjeç. Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë nr. 5 në Kamës bën arrestimin në flagrancë të tij, pasi rreth orës 12 u paraqit pranë qendrës votimit nr. 1567 dhe pasi mori fletën e votimit, e grisi atë dhe tentoi që të marrë vullat e qendrës dhe të thyej kutinë e votimit. Ndërhyrja në kohë e policisë bëri të mundur kapjen, shoqërimin dhe arrestimin e 66 vjeçarit. Një incident u regjistrua paraditën e sotme në një qendër votimi në Durrës. Sipas policisë, një 53 vjeçar u fut me armë në qendrën e votimit, kërcënoi komisionerët, theu kutinë, por u arrestua në flagrancë. Ngjarja ndodhi në mëngjes në Katun Sukth, ku Ramiz Bakanaçi, 53 vjeç, u fut me armë pranë qendrën e votimit nr. 1521 dhe pasi kërcënoi komisionerët, mori kutinë e votimit duke nxjerrë jashtë ambienteve të qendrës votimit dhe hodhi materialet zgjedhore. Reagimin kohë i policisë bëri të mundur kapjen e këtij personi. Gjatë kontrollit ushtruar, policia i gjeti dhe i sekuestroi armën e zjarrit, një automatik model 56 me cilin autori hyri në qendrën e votimit. Materialet hetimore i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës parë në Durrës për veprën penale mbajtje pa leje të armëve luftarake dhe municionit, pengimi subjekteve zgjedhore dhe dëmtim me dashje i materialit zgjedhor. Ndërkombëtarët, edhe pse janë zgjedhje lokale, këto të sotmet janë duke i ndjekur me vëmendje, dhe këtë po bëjnë dhe mediat prestigjioze botërore si BBC, Al Jazeera, Deutsche Welle, Associated Press e tjerë. Le të ndjekim Irida Vasian. Zgjedhjet lokale në Shqipëri tërhoqën një pak vëmendjen e mediave ndërkombëtare gjatë ditës me etiketime si zgjedhje si asnjëherë më parë ose zgjedhje jo të zakonshme. BBC shkruan se shqiptarët votuan në një palë zgjedhje si asnjëherë më parë që nga koha kur vendi doli nga sundimi 50 vjeçar komunist. Kryeministri Edi Rama vijoi me zgjedhjet lokale dhe pse kandidatët e tij socialist nuk kishin thuajse asnjë opozit në kutitë e votimit. Opozita kryesore bojkotoi dhe incidente jo të rëndësishme kanë ndodhur në qendrat e votimit,
shkruan BBC, duke shpjeguar situatën që çoi në një palë zgjedhje të tilla, që nga dekreti i presidentit Meta, reagimi i kryeministrit Rama, protestat e opozitës e të tjerë. Por zgjedhjet u mbajtën, shkruan BBC, me kritikët që thonë se nuk bëhet fjalë për një proces të mirëfillt për shkak të mungesës së konkurrencës. Për Euronews, qendrat e votimit u hapën qetësisht në zgjedhjet lokale në Shqipëri që u bojkotuan nga opozita. Ata që votonin në disa qendre shpotiteshin nga bojkotuesit me këngë nga e shkuara komuniste e vendit. Opozita i ka konsideruar zgjedhjet një kthim në erën komuniste, kur partia në pushtet ishte e pasfiduar në votime. Euronews saktëson se kandidatët socialist garuan pa rival në 31 gara, përfshirë edhe qytetet e mëdha të Elbasanit dhe Gjirokastrës, ndërsa në 24 të tjera u përballën me kandidat të një grupi të shkëputur së fundmi nga Partia Demokratike. Edhe Reuters e nis raportimin e tij me qetësinë që shoqëroi ditën e zgjedhjeve që bojkotohen nga opozita, por nënvizon se kjo qetësi ka ardhur pasi vendet perëndimore paralajmëruan kundërdhunës. Për agjencinë e lajmeve Associated Press dhe Al Jazeera, këto zgjedhje morën më shumë rëndësi se normalisht për shkak të tensioneve mes partisë në pushtet dhe opozitës. Sidoqoftë, shkruan Al Jazeera, këto zgjedhje janë një test kyç për demokracinë në Shqipëri para një vendimi për fillimin ose jo të negociatave për antarësim në BE, që pritet në tetor. Deutsche Welle shkruan ndërkohë se në pothuajse 3 dekadat pas komunizmit, këto ishin zgjedhjet e para të zhvilluara në kushtet kur presidenti Meta i ka cilësuar jo të likshme dhe kur opozita kryesore në vend bojkoton. Ndërsa për Radion Evropa e Lirë, këto ishin votime në kushte jo të zakonshme dhe me ndasi të thella mes aktorëve politik në vend, çka e vendos në pikpyetje vlefshmërinë e tyre. Do të lidhemi tani sërish me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ku ndodhet kolegu Denis Tahiri. Denis, cilat janë të rejat e fundit? Kemi ndonjë të dhënë zyrtare deri në këto çaste dhe kur është updatimi i fundit? Ende deri në këto çaste nuk kemi një të dhënë zyrtare nga KQZ-ja, por nëpërmjet burimeve kemi mundur të sigurojmë edhe pjesëmarrjen deri në orën 16, e cila ka qenë në 19.4%, duke përkthyer këtë në shifra, mund të themi që është rreth 671.000. Ka një rritje prej shifrës zyrtare të raportuar në orën 15 nga KQZ-ja, e cila ishte 15.5%, e cila përkthehet në numra në 546.388 votues. Aktualisht, specialistët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë duke bërë përpunimin e informacionit të marrë nga qendrat e votimit dhe shumë shpejt, ndoshta në 30 minutat e ardhshme, do të kemi dhe një dalje zyrtare për mediat për të marrë vesh numrin e saktë se sa votues janë drejtuar qendrave të votimit deri në orën 19. Denis, të falenderoj për këto informacione. Ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Vazhdoni të qëndroni në maratonën që Top Channel po zhvillon për zgjedhjet lokale. Pas pak do të jeni me Eni Basilin dhe të ftuarit e saj. Bashkë, mirupafshim.